Prilli sjell surpriza, 5 shenjat që mund të gjejnë dashurinë këtë muaj. Me fillimin e prillit vijnë mundësi të reja dhe energji pozitive, veçanërisht për ata që i përkasin shenjave më të favorizuara të muajit. Pranvera sjell ndjenja ripërtëritje, njohje të reja dhe zhvillime të papritura për sa kohë të jeni të hapur ndaj asaj që po vjen. Ky muaj nuk sjell vetëm romancë, por edhe ndjesinë se gjërat do të fillojnë të shkojnë në vendin e duhur. Dashi. Me disa planetë vendosur në shenjën tuaj, sharmi dhe joshja janë më të fuqishme se kur. Prisni takime dhe mundësi që duket se janë të destinuara të ndodhin. Kreativiteti, guximi dhe gatishmëria për të ndjekur zemrën do t'ju çojnë drejt surprizave të bukura që ky muaj i ka rezervuar ato për ju. Demi. Rreth muajit të fundit Demi do të jetë në qendër vëmendjes. Përpjekjet e viteve të fundit po japin frytet e tyre, duke sjell kënaqësi dhe shpërblime të vogla por të vlefshme. Koha është për t'u gëzuar, për të shijuar momentin dhe për të ndier dashurinë dhe fatin që do t'ju gjejnë aty ku ndiheni më rehat. Binjakët, prilli sjell zgjerim dhe fillime të reja për ju binjak. Nëse vitet e kaluara kanë qenë vërtet sfiduese, tani është koha e rindërtimit me fatin në anën tuaj. Mundësi do të shfaqen papritur, duke hapur dyer që mendonit se ishin të mbyllura. E vetmja gjë që duhet bëni është pranoni se meritoni të mirat që po vinë dhe të mos e sabotoni veten. Luani. Përgatituni për një periudhë bolloku dhe mundësi të reja. Nëse ndiheni sikur po lini pas një fazë të vështirë, mos u shqetësoni hiç. Gjërat po përmirësohen. Suksesi, fillimet e reja dhe eksperiencat emocionuese janë përpara jush. Ndiqni instiktet tuaja dhe besojini zemrës sepse dashuria dhe fati janë në harmoni me dëshirat tuaja. Shigjetari. Prilli sjell për shigjetarët ekuilibër dhe dashuri. Keni fuqin për të tërhequr atë që dëshironi vërtet. Për sa kohë që dini të vendosni kufit tuaj dhe të mos kënaqeni më me pak, do të meritoni më shumë. Duke i thënë jo asaj që nuk ju përshtatet, i lini vend diçkaje shumë më të mirë dhe ajo mund të shfaqet më shpejt nga sa ju imagjinoni. Dhe kjo mund të ndodhë në udhëtimin tuaj të radhës.